Sa mendoni që ka me ku rezultatin ndeshjen Kosovë-Zvicër? A mendon që ka mu kualifiku Kosova në botëror? Po, më si që jo. E mund Zvicrën. Se di, nuk e besoj. Valla po. Ki qaf shumë. Kjo Edhe është. kam qef edhe besaj. Hajtë sa me sa ka me ku rezultati me Zvicrën mas pare? 2-1. 2-2. 1-0. Kush ka mi jap gollat? Muriqi. E bën Zhegrova. Nashta një Muriqi, Asllan. Okej. Me Slovenin sa? 1-1. Nashta 2-1. 2-1 me Sloveninë. Me Slovenia. Paj. Rashica. Zhegrova. S'po di cili t'i jap është ai miri. Na i mesazh për djemtë e kombëtarës. E Forca, hajde se mujmë ja dal. Faleminderit shumë. Që do i ki 30 giga internet, që nëse s'dvojnë rastisht në shtëpi, diçka kështu lojën prej Internet. Supersimit. Faleminderit shumë. Kaloni mirë. Keni fitu 30 giga internet prej Supersim, i gëzofshet. Faleminderit shumë. Kena për qefi ty, prej Supersim e ki që dhuroj 30 giga internet. Shumë faleminderit për energjinë e mirë. Faleminderit shumë, jeni të mrekullueshme. Faleminderit Ju shumë. kemi të mrekullueshme, ju Faleminderit paqim, rinia ma e mirë. Aseti ma i madh i Kosovës. Shumë, shumë faleminderit që ndalja. Çdo të mirë. Po ti, a menon që kualifikohet Kosova? Komentoj rezultatin final.